Ardi Proda, ne pak më parë e kemi dhënë edhe nëpërmjet fleshit ton informativ. Ndërkohë kjo është Foristrada që ka shkaktuar këtë aksident të rënd në përpjekje për të devijuar aksidentin me Foristradën, furgoni ka rënë në Gremin. Brekina Metaj ndodhet në vendin e ngjarjes, sërish do të kemi një tjetër lidhje në këto momente për të mësuar detajet e reja rreth këtij aksidenti. Brekina, përshëndetje. Përshëndetje, Senada. Po, është bërë mundur nxjerrja e trupave të pajetës nga furgoni po ashtu edhe të personave që ishin të bllokuar, sa është numri i tyre, sa ka qenë numri gjithsej personave që u thoni në këtë furgon dhe sa persona janë dërguar në spital, pra që janë të lënduar dhe cila është gjendja e tyre? Po. 5 persona janë djerë deri tani nga furgoni, gjithë janë viktima, asë një prej pasagjerve dhe shoferi që kanë qënë në furgon nuk ka shpëtuar, ende nuk dihet numri i sakt, sepse dyshohet që mund të ketë edhe ndonjë që mund të jetë poshtë furgonit, me gjitha të 5 viktima janë të konfirmuara deri në këto momente. Zyrtarisë edhe në mënyrë zyrtare madje, por ne kemi mundur që t'i gjenë që t'i kemi t'i shojnë edhe vetë, pavarësisht se pamje kanë qënë vëtet shumë të rënda. Bardi Prota është shoferi nga Saranda, edhe pasagjerët kanë qënë nga Saranda, për shkak se ata bënin furgoni kryen të linjen Sarandë-Tiranë, në njëse i herët prej Sarandës dhe kthehej rreth orës 11 nga Tirana, drejt Sarandës. Shkaku i aksidentit ka qenë përplasja me një makinë Land Rover që në të cilën ndodheshin 3 pasagjere, një shqiptare dhe 2 të huaja. Vetëm njëra prej tyre ka patur dëmtime të lehta, ndërkohë që 2 të tjerat nuk kanë pasur asnjë gjë. Dhe krejt e kundërta ka ndodhur me fatin e pasagjerëve të furgonit të linjës Sarandë-Tiranë. Ndërkohë që ky aksident ka shkaktuar edhe bllokimin e shumë të gjithë të aksit, një radhë gjatë makinash është krijuar tashmë. Po, Brekina, a ka persona të lënduar që tashmë janë në spital? Sa është numri i tyre? Ose ne apo i përsërisë edhe njëherë kemi vetëm një femër të lënduar nga një shoferja e Land Roverit, e cila ka qënë edhe shkaktare e këti aksidenti për shkak të shpejtësisë lajtë dhe parakalimit të gabua që ka bërë në kthes. Dhe kjo ka shkaktuar edhe daljen e furgonit nga rruga, ndërkohë që asnjë prej personave që ndodheshin në furgon nuk ka shpëtuar, të gjithë kanë humbur jetën. Pra në spital ndodhet vetëm një vajzë dhe cila ka qënë në automjetin tjetër me të cilin është përplasur furgonit. E qartë. Të gjithë të tjerët janë viktima. E qartë, të gjithë pra janë viktima në furgon, ndërkohë që deri tani janë nxjerrë të gjithë trupat e viktimave, apo jo? Supozohet që të jenë nxjerrë të gjithë, mbetet për të parë deri në momentin që do të kemi një përfundim të saktë që do të thuhet fjala përfundoi, sepse të tash brënda furgonit janë nxjerrë 5 viktima, ndërkohë që nuk dihet ende nëse ka patur ndonjë prej pasagjerëve që mund të ketë dalë gjatë rrëzimit nga dritaret dhe mund të jetë zënë poshtë furgonit, që do të duket pasi të televizet edhe furgonin nga vendi. E qartë, sa i përket identiteteve të tyre, deri tani kemi vetëm identitetin e shoferit. Shoferin ka mundur të identifikoj, është nga Saranda, është familjar dhe kryen të këtë linjë prej shumë vitesh. A i njësej për ditë prej orës 5 të mëngjesit njësej nga Saranda dhe furgoni kthehej në orën 11 nga Tirana drejt Sarandës. Ishte furgon me targa të verdha, një ditë më para i kishte bërë kolautimin e mjetit. Ishte një shofer me eksperiencë të gjatë si shofer, ta kishte dite që e praktikonte si profesion në njësja, por fatkeqësisht ka rezultuar fatale edhe për të rruga e sotme. E qartë, mirë, Brekina, unë të falenderoj për momentin, për gjitha këto informacione, ndërkohë të ndërruar shikues, ju shihni radhët e gjata që janë krijuar pikërisht nga
ky aksident në këtë aks, në qaf muzin, janë të shumë të makinat që kanë betur të blokuara që janë nisur pra në drejtim të Sarandës. Shkak i këti aksidenti mendohet të jetë një parakalim i gabuar që ka bërë Fuoristrada tip Land Rover, të cilën ju endoqët pak më parë në përmjet pamjeve. Ky parakalim i gabuar i ka kushtuar jetën 5 personave që u thonin në furgonin e linjës Tiran-Sarand, ku deri tani vetëm identiteti i shoferit është bërë i ditur, një shtetas nga Saranda. Bardhi Proda quhet shoferi i furgonit, i cili humbi jetën pra në këtë aksident tragjik që ka ndodhur në qaf Muzin. Është përplasur pra me një Fuoristradë dhe për ta devijuar ka përfunduar në Gremin rreth 50 metra poshtë. Fuoristrada drejtohej nga një shtetase shqiptare e cila ka mbetur e lënduar, ndodhet në spital dhe dy shtetase të huaja.